Cilë shenjë shkon me kë? Kujt ti besoni zemrën dhe cilës duhet ti drueni në një lidhje dashurie? Këto janë takimet dhe mos takimet e shenjave me njëra tjetrën. Zbulojini. Binjakët. Ka shumë sfida mes dashit dhe binjakëve. Ata të dy ka nevoj për dashuri. Ndaj kjo është mënyra vetme për të fshirë të gjitha barierat mes tyre. Çka forcon raportet? Demi. Shumë rrallë ata mund të tërheqin fort njëri tjetrin, por nëse kjo ndodh, ka shumë shanse që të jetë një histori e bukur dashurie, plot emocione dhe të papritura. Binjakët. Ata mund të jetojnë mes tyre të lumtur dhe të gëzuar përjetësisht, sepse kanë të njëjtat interesa dhe janë të jetë gazmor. Gaforia, në përgjithësi, ndajnë të njëjta vlera dhe sidomos pasionin për jetën dhe mirëqenien. Ndaj ka nevojë të përshtaten së bashku. Luani. Si rregull i përgjithshëm, binjakët preferojnë të jenë në prapasken, ndërsa luanët duan arenën, një papajtueshmëri e cila nuk ka të ardhme. Virgjëresha. Ka një lidhje të fortë mes tyre sepse ata udhëhiqen nga dia dhe intelekti. Binjakët duan lirinë, virgjëresha karrierën. Peshorja. Nuk mund të gjendet mirëkuptimi mes dy shenjave të ajrit, por kjo nuk do të thotë që nëse provojnë, mund të gjejnë harmoninë. Akrepi. Ky mund të jetë një bashkim i vështirë. Binjakët janë natyrë misterioze dhe akrepi urren sekretet. Nëse besimi mes tyre është thyer, ajo do të jetë e vështirë të ndreqet. Shigjetari. Edhe pse duket sikur nuk ka asgjë të përbashkët mes tyre, ajo që ka rëndësi mes dy shenjave është respekti i hapësirës personale. Briciapi. Binjakët janë drithërues dhe plot energji, ndërsa briciapi plot energji, shoqëruar me një aureol misteri. Ujori. Të dyja shenjat e ajrit mund të ecin paralelisht shumë mirë në një lidhje të fortë dashurie. Peshqit. Nuk do ta besonit, por mes këtyre dy shenjave ka një pajtueshmëri të dukshme intelektuale, por kur vjen puna tek ndjenjat, gjithmonë ka nevojë për një kompromis.